Tre ditë pas sulmit terrorist që ndodhi mbi Kosovën, presidenti Avjosa Osmani Sadriu ka deklaruar se Kosova duhet të ulet dhe të përgatisë së bashku me Shtetet e Bashkuara të Amerikës draft statusin për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Sipas Shkëlzen Maliqit, presidenti duket se ka filluar ta kuptojë rolin e saj, i cili duhet të jetë unifikues dhe mbrojtës i interesave të Republikës së Kosovës. Maliqi gjithashtu u shpreh se Osmani ka filluar të ndahet nga qëndrimet me Albin Kurtin rreth asociacionit dhe se është bindur që kërkesat e Latve duhet të merren parasysh. Maliqi gjithashtu u shpreh se ky propozim i Osmanit për të bashkëpunuar me Shoban mundson që Kosova të dalë nga një tendencë dritshkurtër sovraniste, kur ende nuk e ka fituar sovranitetin e plot, pasi që sipas tij nuk është ende koha për krekosje.